Edhe sezoni 2020-2021 i kategorisë superiore pritet të jetë i pazakont, jo thjesht prej pandemisë COVID-19. Kjo pa prej shorti të hedhur për të përcaktuar kalendarin e edicionit të ri. Tani do të heqim gocën për kuksin, sipas Vazo me goglat e skuadrave u thye në dorën e sekretarit të përgjithshëm të federatës Ilir Shulku. Fatmirësisht ngjarja kaloi me lëndime të vogla për zyrtarin, ndërsa në harkun e pak minutave shorti vijoi normalisht. Me gjithë përcaktimin e kalendarit, kampionati mbetet ende në dyshim nëse do të nisë më 12 shtator sipas datës së vendosur. Shkak është bojkoti i 10 klubeve elitare për aq kohë sa nuk bëhen ndryshimet në ligjin e sportit sipas kërkesave të tyre. Gjithë jemi ndjeni të situatës vendimarrjes që ka liga, në rastin se nuk do të plotësohen kushtet për të cilat ne jemi drejtuar qeverisë, sigurisht që kampionati nuk fillon. Kushtet janë të negociueshme, ne jemi në pritje të kontaktit me qeveria, kemi dërguar zyrtarisht kërkesën, që sa më shpejt të ulemi në kavullim me përfaqësuesit e qeverisë për të negociuar, diskutuar dhe kaluar këtë gap, këtë pengesë për të filluar kampionatin. Në rast të kundërt se nuk do të gjejmë gjuhën e përbashkët, sigurisht vendimarrja e anëtarëve të ligës është për të bojkotuar kampionatin. Deri në këtë moment që flasim bashkë, asnjë reagim. Java e parë e kampionatit propozon duelin e titullit ndërmjet Tiranës kampione në fuqi dhe Kuksit nën kampion. Tirana Kuksi, Teuta Srbeu, Vllaznia Apoloninë, Dyqis Laçi dhe Kastrioti Partizani. Sipas skemës së superiores, derbi Tirana Partizani do të luhet sërish në javën e 6 me Bardhe Blut si ekip pritës.